kishe një pritshmëri për Amarilën si personazh lutëse, ti e ke provuar dhe sezonin që lan pas, po edhe këtë sezon duket që është fuqishëm. Po Amarildo ka nisur nga një numër që e kishim pas më përpara në Tinder dhe atje ishte, domethënë, një pjesë, një larmi personazhesh që përplaseshin me njëri tjetrin në Tinder dhe aty lindi si rol dhe lindi nga efekti i Snap-it, është një efekt happy face. Po. Nga aty ka nisë gjitha dhe pastaj po mendonim me Benata Mullën dhe me Altinin, me profesorin që çfarë të bëjmë që të nxjerrim një nga personazhet, ta nxjerrim sken dhe ishte fiks Amarildo që realisht nuk e prisja që të merrte këtë lloj rruge, por tani Amarildo e kemi po ashtu nga Berati se vjen pak si ai është afierje, nuk është na Berati, është afierje. Ti bëj një palajmërim se mos nga që gajasën, e thënë në popullore me Visin dhe Eugjinin në intervista dhe njëtën e përditshme janë shumë serioz, që mos prisni të lëshojmë shumë se ata ruajnë tigret tyre, jemi aktorë, s'ka Eugjini një nuk ka shanse të qeshi, po edhe Visi ka filluar bër shumë serioz, një fierak që bën namin me personazhet, shoh që pas herë fton personazhet dhe nuk e ke vetëm tek Amarildo, e ke edhe tek parodisë. Po, edhe tek parodia, por edhe tek polici, meqense kemi vendosur që policin e transferojnë në çdo qytet të Shqipërisë, për çdo qytet ne sigurisht e bëjmë reklamën e atij qyteti nëpërmjet një personaliteti të fushës së artit apo apo dhe më gjerë. Dhe na ka funksionuar shumë mirë të treja këto personazhe. Duke ty kur thua një personazh, mendon ndoshta një sukses një sezon dhe jo vetëm. Për shembull, personazhit tek TikTok-set vazhdojnë të bëjnë namin në mediat sociale, janë shumë virale. Çfarë mendon se bën një personazh të jetë i pak kohë apo e pak kohë në rastin e Pionginës tënde? Po, në rast se personazhet mbahen të freskëta, pasurojnë me rrethana të ndryshme dhe që ju përshtaten, ku personazhet mund të zihen ngushta, po mund të jenë në rrethana të favorshme për ta prodhuar humorin e tyre, asnjëherë nuk bëhen të mërzitshme. Mjafton që puna të jetë kreative, të vazhdosh ta punosh me qejf besojsi ditën e parë dhe gjithmonë do të ndjekë ajo. Po ne e duam shumë, ka një moment që të vjen majtë undës ty si Eugjin thua prapë do ta bëj këtë javë apo jo? Kanë filluar janë bërë edhe personazhet tuaj të preferuara? Jo, po patjetër që unë mezi pres të vesh kostumet apo parukët apo kryet. Ke filluar bën reklama shejtan, ke filluar bën reklama i po bash bash, po çam ke thënë do flasim pas një viti, kur isha pas një viti. Ja ku jemi prapë do flasim prapë edhe materialet ecin shumë mirë. Meqë jam tek Eugjini, shohim pak ka di show sepse këtë sezon ka pasur një risi, nëse mund ta quaj kështu, në fundin profesional, ku ti ke pasur një dy fishëron, je vendosur gjithmonë përballë kadri përballë një të ftuari të cilin e kam luajtur po. Dhe në këtë rast kush merresh nga televizioni, nga montazhi, është një punë e dy fish, sepse xherohet dy herë, bëhet dy herë dhe jo vetëm për montazhin, po edhe për mua si aktor, se është vështirë të mësosh gjithë atë tekst ku flet vetëm ti. E do ma shpjegosh pak si ja bën edhe ajo çmendur ke nevojë për ndonjë recetë, medikament, na thua të ndihmojmë, jo? Shohim pak se si ka Dikardo këtë sezon në këtë përballjen e një aktori që duhet të bëjë dy personazhe. Ndërko, kam tëftuar në studio një nga zërat më dalgëzues të protestes. Ai është një det i vërtet argumentesh. Dhe ai quhet Jon apo Adriatik? Adriatik! Tiku, si asnjëherë tjetër, intervistën sot s'do e nis me pyetje, por do e nis me një koment kapriçoz dhe skandaloz. Ti morfaqezi turp të kesh për protestën që bëre. Protesta juaj ishte neverice. Jo, neverice është në kohë kriza është të mundohesh të përfitosh më shumë nga pamundësia e qytetarve për të jetuar. Shpifje, çdo popull ka qeverinë që meriton. Në një vend ku partia është më e rëndësishme se drejtësia, mbi zotëron uria. Kam bërritur në studio alter egoja ime. I ftuari më i ndritur që ka hospituar ndonjëherë këtë karrige, Kadi. Pyetja e parë, sa do të kishit dashur ju të ishit në vendin tim? Përgjigja e parë, aq sa do të kishit dashur dhe ju të ishit në vendin tim? Sa e vështirë është të jesh gazetar? Po i përgjigjem pyetjes tuaj me një tokë fjalësh. Gazetar o gazetar, më trego se ku je vrarë. Misioni i një gazetari të vërtet, në raport me të vërtetën ku do qoftë, është të mos ndaloj kur se thëni atë, edhe pse mund të plagoset, gjakoset, inatoset, kanoset. Pa tjetër që kemi edhe duat rëtikje për të subin e vetim të dyfisht, si ishte ideja dhe në fakt besoj që është
e sikletshme për ty në kuptimin edhe të tekstit, duhet të regjistrosh një pjesën e parë, pjesën e dytë, po tregoj disa sekrete, por në fakt është rutina e jote e punës. Domethënë, ideja ka lindur gjatë diskutimeve që ne bëjmë mbledhjeve që kemi të hënën, po domethënë ishte ideja që çfarë do ndodh me Kadin këtë sezon, se padyshim që personazhet duhen rifreskuar nga sezoni në sezon për të sjellë një gjë të re. Dhe në diskutime sipër lindi si ide, domethënë personazhi që do të vendosej përballë, që menduam të vendosej përballë e bëja po unë. Dhe menduam ta provoj mirë. A do na rri. Dhe kur e pam që funksionoi me personazhin e parë, kam qenë me babysitterin, mos gaboj, e mbajtëm si të përjavshme. Ka një personazh që të ka lodhur në këtë dublim, pam Adriatikun, pam vetë Kadin. Më ka lodhur pjesa që kam bërë Kadi, imitimin me Adriatikun, duke qenë se Adriatiku ishte personazh që unë nuk e kam bërë më përpara, ishte erisit te Kadi, ishte era e parë që e imitoja, dhe duke qenë se është imitim, ka nevojë për kohë më vete, ne punën e kemi shumë të shpejt. Dhe ishte pak e sikletshme për një personazh të ri që ti vetë akoma nuk e ke 100% të sigurt që e bën apo se bën, si mund t'i kthesh përgjigje tjetrit. Kjo ishte sikleti vetëm se ishte personazhi i parë. Ndërsa me personazhet e tjera ka ecur shumë komode puna, besë ka lodhjet e saj, pa dyshim teksti që është... Ama se dhe teksti në një erë në vit kur vim ati jemi bëhemi lëmsh, o visë të kesh 3-4 personaje në një shfaqe, ka momente që ndoshta edhe teksti bëhet centrifug në mëndje, nëse kuptojnë se ti ndoshta kalon me batut, po nuk është pak ju, se cili për ju shtashmë këtë sezon, keni minimumi më shumë se 2 role, më korrigjoni, keni gjithmonë kemi bishmes, po, jo vetëm këtë sezon, po dhe sezonet e kaluara. Pasur më shumë se disa role, ka një centrifug nervash, teksti lëmsh, personajë lëmsh? Po, sigurisht, po, unë për shembull, domethënë, metoda ime është kjo, nga që unë të ftuarit i lën në orare që të kem mundësi të paktën 20 minutë shpara, të bëj provë dhe të përqendrohem vetëm tek ajo, vetëm tek ai tekst. Sepse në momentin që i ke të ngatruara, normalisht ka vështirësinë e saj për të rrezikon ndonjëherë për të ngatruar, po që ka pasur ndonjë artist që ka surprizuar për mirë, se ke pasur disa emra të rëndësishëm të muzikës popullore, të muzikës lehtë, të parodistit të paktën, më thuaj, kush ka lënë një shije fantastike, ke thënë normal, e kaloi tekstin më një herë. Kush të ka surprizuar? Ka qenë, dhe më ka vënë në vështirësi, realisht, Mariola Kaçani dhe Jurgen Kaçani. Sepse kanë ardhur aq të përgatitur sa unë nuk e prisja. Të aq të përgatitur. Ti prisje t'ja u mësoje. Po, dhe forte ishte se në atë puntat unë isha shumë i ngarkuar dhe nuk pata mundësi. Ka qenë batuta për pronat, mos gaboj që do të pozicionoj. Po ajo xhaxhai për pronat, zgjishim për pronat dhe kur shkuam atje, kur shkuam te studioja që bëjmë provat, ata erdhën e kishin mësuar gjithë tekstin, ndërkohë që unë toja prisje që ata të kërkonin tekst të printuar, ndërkohë thash, po printoj një tekst për vete. Po ndonjë tjetër që me zi e ke nxjerr batutën e artistit, apo ke pritur batutën ndonjë e përshëndesin, po që nuk është se shkoj aq vaj sa që prisje, apo këto gjëra nuk thua? Jo, realisht, të gjithë artistet që kanë qenë ftuar, kanë qenë shumë komod dhe kanë qenë shumë pozitiv në atë që kanë bërë dhe e kanë marrë me shumë qef. Tani je ti fan si këngëve të tyre, se është shumë gjetje që këngët rinë aq bukur në parodi dhe në tekst. Si është kjo lidhja paralele e teksteve me historitë? Është fantastike si gjetje. Po, tani gjithmonë edhe musical me Exonën, po ashtu është fantastike. Tek parodia gjithmonë neve përpiqemi që Benada, domethënë niset nga fabula që ka teksti dhe se ku mund ta çojë ajo këtë tekst. Gjendet fabula dhe pastaj rrjedh vetë e gjitha. Kurse tek musical ishte vërtet risi pjesa, ka qenë puntatën e fundvitit. Fantastike, po. Po, dhe këtë si ide në fillim e ka sugjeruar Ina Gjonçi, të cilën e përshëndes, ka qenë ajo që e ka sugjeruar si fillim pse të mos bëjmë një gjë të tillë dhe pastaj u mor përsipër dhe jo, i pje që ju të jeni ndjekës fantastik të muzikës, e i keni gjetu në mënyrë surprizuese. Ja të shojmë pak çfarë ka bërë ky mistreci Beratit që kurdore i bën edhe artistët aktor. Ja ta shojmë tani se çfarë na ka qenë parodisti. Kemi tjetër kolaç fantastik, e shojmë. Ku je, Mordajo, ku je, ku je? Po gjithë jetën këshu dhe shqyshë. Po gjithë një punë, se s'mban asnusja këshu. Po s'ka punë. Shko si në e mberë duartë.
E marr vesh po dajo marr vesh, po mua nona amp manet mala. Rande përfiton. Baje dajo si valla. Ashtu ë? Po ta them si valla si shoh. Një çint euro se jam grop. Ishte shumë i tutshëm. Plak duke mund këtu? Po si plak po fletu. Po ti u nipshe, u rrite u poqe prap ngele. Ngele nipshe ngele. Unë u sjell lek për të ngrënë, juve me celularët e fundit. Po. Me makinat e fundit, me vilat po vila. Po sigurisht. Da ju a ngelin shpi me qera. Janë shumë prekshme. Po pse valla, me lekët e mia do e blej shtëpinë ti, blije me lekët e tua. A mo dallaver? Hë? E solla kokën, a? Po e solla, më solla. Çfarë do bëjmë tani këtu? Prova do bëjmë valla, çfarë do bëjmë? E po ta kishim pinë cigare para, a? Po mirë, këtu e gjetë ti për të pirë cigare. Ditën që nisa cigarin, vete se që i vura zjarin. Bli për dit nga një paket, më kalon pa lek në qep. Ditën që nisa cigarin, mua se që më vure zjarin. Bli për dit nga një paket, ore një cigare se ne i ber. Ore për një cigare nuk bëj unë. Po ti këtë punke ti do gjusë në paket, sovla, edhe kuletës bashkë. Po ma po, tani... Femra në krevat, edhe cigari në tavoli nuk pyetem. Aje, kem sua në shkollë të djetë? Pa e, pra! E, po, ma jebi cigare, bu! Surprizu se në fakt se një tregova, po edhe për... Ore, po i për këdhele të dy me ka shumë duartë rokiti, a man të keqë në nga kërkojnë lekerën tjetër, po mos duartë rokisni shumë asë për Eugenin, asë për visin, bërë shaka. Ndo shta u dhe gjua, po vis beharin që përshëndesin, për kam pasur program, është pak emocionuar, aty e pash shumë të lirëshëm dhe ishte shumë komod. Me visin kemi, jemi taku dhe më për para, që kemi bërë prova, dhe duke dhe ishte shumë pozitiv. Shumë shumë pozitiv dhe ishte shumë i gatshëm për të punuar dhe për të nxjerrë diçka të bukur. Se në fund fundit kjo nuk është vetëm okay, hajde se po bëjmë një numër dhe u. Ja u lejon edhe formati të dalin pa nga natyra. Ata duhet publiku është shumë kurioz të shoh ata këngëtar të shoh në një rrethan tjetër, të shoh në atë rrethan që ne i vendosim. Jemi te TikTok-set, jemi tek unë i them krasta, po kadi, jemi edhe po ashtu të këdori, ka dhe policit të shtuar të tjerë. Kush është personajë që me zi për ta interpretosh? Dori, për shumë këtë sezon, është gacmuar me Sarën, e ka bërë Sarën, co, po vla, pritë se sa ka ardhë në program, nuk e lëre hatë. Po, e ka pje fotinë. Dhe lajmë që zdo i ki Sara, pyti Dori që u mërë vesh, me këpto? E futa në klap që punë tatën e parë. Po, Dori është personajë që po bëjmë me shef këtë sezon, po. Do me thënë, duke shenë se ka shenë si personaj dhe sezonin e kaluar, për tani është vendosur në rrethanat të tjera, dhe unë po e bëj me shumë shefe, shkroj me kënaqësi, e interpretoj me kënaqësi, feedback ka patur goxha. Te feedbacku se u bë, sa erë ti dine për intervista televizive, di që të pyesim për Krastën, po akoma kemi kështu një përgjigje pending, do të vi Krasta apo jo? Pending, po ja unë e provova njërë, dyërë, treërë, nuk e erdi e bëra vetë, kadi me kadi. Dhe më të në akmarja jo të ishte kjo, akmarja e ju gjithë ishte e bëra kadi me kadin. Po, ka njësur një bisedim kështu bilateral negociata? Jo, nuk ka njësur, presim të mbaroj njërë kjo lufta në Ukrajina dhe të shrojnë përse. Pas ta më duke si kuri pas kam betë qefi kështu si e thua apo jo? Jo, nuk e besoj, thjesht nuk kam patur kontakt kënë të fundit, se di. Ka në një artistet ka bërë blok, apo mos më shkruaj më visi, janë të sikletshme këto, se di që ti vetë me rakosesh për personajët e tua, i shkruan, i kontakton. Jo, jo, neve bashkë me Benadën i shofim gjithë tëftuarit edhe gjithka, po që nuk ka pasur në një që ka qenë kështu, ka që strikt. Ka që strikt apo problematik. Do është ta ka ndodhur me pjesën e agendës, me pjesën e përplasive, që të premteve, që nuk kanë mundur, dhe ose e kemi shtyrë, ose e kemi lëmë për një moment tjetër kur ata të lirojmë, por që ka që. Mirë, teksa Bruna Jeta edhe regjia më bëni gati pak TikTok-set, se duat e ndryshoj pak rallën. Plania e publiku të ju gjësht një tjetër emocion, tashmë është aty, janë plot me të qeshura batuta tuaja është adrenalinë më vete? Po, sigurisht është adrenalinë më vete. Se kemi bërë dy sezone për shkak pandemis pa publik. Jo, vetëm sezonin e parë. Po, vetëm sezonin e parë kemi. Prania e publikut është plus shumë i madhe dhe për ne. Se edhe këtë sezon kemi numra që kërkojnë... Dërve primin, po themi kështu. Jo, kemi numra që duan përgatitje në mbra pasken më të madhe, shofë në grima, po ku dujon, që i gjirojmë
që mos dënohemi, i xhirojmë pa ardhur publiku. Dhe duket direkt diferenca, do të thënë, publiku sigurisht e ti jep dorë, ndihesh më lirshëm, mund të luash, improvizon më shumë kur merr atë kënaqësinë, duart rokitje të qeshura në atë moment, padyshim që është plus e madh. Tani miq tuaj më të mirë, familjarët, njerëzit e zemrës, ju bëjnë krahasime me rolet që keni, ju bëjnë krahasime me spektaklet e tjera të humorit, si është kjo ndjenja e krahasimit? Ju keni krahasim me veten pasi çka tek të tjerët vis? Gjithmonë mendoj që krahasimi duhet jetë me veten. Nuk kam pse, nuk kemi pse besoj, mund ta them në emër të gjithë trupës, nuk kemi pse të krahasohemi me të tjerë kur gjithmonë të mirën dhe të keqen duhet ta shohim gjithmonë brenda vetes. E vërtetë është, ne jemi koshëria Berinami, nuk ftova profesor Altinin këtu kur nisi premiera, do mbyllet koshëria, çdo bëjnë aktorët. Jo, ne jemi një ekip që punojmë fort edhe për njëri tjetrin. Ne nuk rezervojmë. Ne ata nisi tim thë mua me visë nuk vinë në program tani. Kote. Po mirë, ta thash unë. Jo, jo, ti më the. Ti më the për një tjetër aktore, po derisa s'po e them unë. Ti i kisha me një tjetër aktore që s'dohet vije. Jo, jo, kush e tha? Jo, jo. Ja, më sa ti qova nga undër. Haj, dëgjove ti, okej. Okay. Në rregull. Okay. Nuk ka vërtet shere debate se thuhet në programet të humorit ka një alter ego të frikshme, ju nuk duroni dot. Realisht ne nuk rezervohemi në asnjë moment të vetëm për të dhënë ide për njëri tjetrin. Le tani o ju xhing këto tani. Po më se kemi kamera të fshehta, apo se ajo ka vënë kamerat në mbledhje. Po shumë mirë, le të nxjerrim filmin. Le të nxjerrim, më bëj gati pa kamerën e fshehtë që bën atje. Bujrum, siç ishte, siç ishte. E ke gati. Jo, klima është pozitive, më duhet. Ti ke qenë vetë. Nga që kam qenë, kam parë që grindin. Se cili ka rrugën e ti. Unë besoj se të gjithë ne kemi qëllime të ndryshme ku duam të shkojmë. Dhe do ishte shumë keq për ne në këto fillime që jemi që të krijonim këto lloj cicmicesh me njëri tjetrin. Po, se cili ka rrugën e ti, se cili e di vetë ku do të shkoj. Këtu jemi për një qëllim të përbashkët. Koshëria po ecën shumë mirë, nëse kemi arsye pse të kemi grindje, besoj. Në qoftë se e besuat, okay, e besuat. Të luajmë pak jo bëra shakat, jemi të qartë. Luajmë pak TikTok-set që të sqarohen këta mirë. Shohim pak personazhet e mia të preferuara, jepi. Qendra jone masazheve, po motra të shi sapo për colli tre klient. U lodha, u raskapita, u çorodita. Ç'a pati mi, pse mi? Ua, po je donte all inclusive. Oh! E se sa! Mundi ha. Po ky është ai mi motra thuaja se në gojë ka. Në gojë, pra në gojë për këtë të çesi. Po luli ki. Po qa lulli kime, ka juri kima jo, o budali, o lull bashë, mi, o lull si mbesha qa bërë. Kisha nevoj të relaksohem pak. Po që ti 2 metri sa hati për ditit, qa relaksi ke nevoj ti më, qa do mu relaksu ti? E di si e ke bëti atë Selinë për të cellulë, si 50 Shadow of Grey, për zot në mod. Me ajsh dhoma terta, me ajsh kapuqa, me ajsh shkopi, me ajsh saldatrice që e ke bëti aty si 50 Shadow of Grey. E ke pas këtë në disë Selinë pëdës. O, vajza tani, për ju lutë, vlerë pak klafet, se kam vëvet relaksojmë. Hajde dit tani, mi gjeni pak të ndervat, ku i kam përsi kam. O, qa që lullëzim basha, të lutëm, a mund të kthesh mbrapsh që të hipisim? A, jo, jo, jo. Për! Ja, pra, ku jemi këtu me motrëm time, kemi ardhë në klep, se sonte do t'a djegim zjarë motra, zjarë! O zjarë, mi zjarë, do t'a bëjmë zjarë, qa zjarë fikë, po si e këshumë jam. Po si jam. Si zjarë fikë se shqiptare që shko me fikë zjarin e ne kujtojnë që e kanë botin pa ujë. Ua, e ka pe mishin, motra, kokra mishi, kokra, kokra. Ti s'ke i gjokës mi, qa kokra shke mishin. Po kjo është a imi. Kushmi. DJ Pam. DJ Pi e mjë mune. Më falj, motra, qo kjo DJ si PPP, partneritet publik privat mi, e mon. Veglate? Motra, unë sa deshe me hik, kjo në përmen veglat. Si u bot krejt qifta atë në Big Brother gjithë ju më. Ti me Saren, aj tjetri me ate, Donaldi me kushti hyte mrena. Motra, po si sapi me i lirin. Nuk ka Shakespeare që ta trego. Qa s'ka mi? Shakespeare? Me ka Shefkia i mi o budalët. Mi ka pipal sytjena se ato që kisha ja hodha malumës. O putale, që të kanoni, kush ka rafni, trego këtu! Uzura me Big Landenin! U me këtë gjithë të ti muzon me putale! Po të shë... Po kjo ka mor peng, grup me kartë si me ka mor peng, fukon në Renea, se si a ka dalë kush mi!
Ai rëzimi aty, po duar të rëkitje, ishte një rëzim bio, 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 e? Po, po, bio, bio. Bio, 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 mama, plus që bio, qa preti nga katunari? Qa preti në fakt nga katunari? Si ishte DJ PM-i në versionin e personajit tënd? Si ishte kështu? DJ PAM! Me sa e mbani mend që sezonin e parë kam lënë na me Eugjinin duke qeshur, nuk mundem në këtë artikulimin e ti unik. Quna? Faleminderit që ishem të ikem, apo jo? Jo, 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 jo. Ja që mirë të thuash kush është personazhi jo joti që të pëlqen shumë mezi e pret si publik, bis? Ka disa. Nuk është dy nëse ato. Jo, një, dy, maksimumi. Ok, ti bëj qokën një gjinit. Ti toksit e dhori. Jo, ka, po, po, ka disa, ka disa. Është, numërat të lezeqëm janë, si që thash, TikTok-set, Dori, Gjini, historik, është Lili, është, ka disa që janë interesantë. Shikoni, ju shotë të dytë që jeni kurioze dhe po e shioni këto kolazhe, veti shikoni në shpi, bëni vartës e klikimeve, vajtë këj personajë më shumë klikime, andikojnë këto, ju Gjini, që të mendosh personajën e radhës, për shumë, nëse Dori vajtë 20.000, TikTok-set vajtë 100.000, janë diku se këto të çdo të bëjnë next? Po pa tjetër se, po pa tjetër, ato janë një shenjë tregusi të punës që ti ke bërë, do me të në rrasë se një personazh ecën më shumë e ka një arsye, pa diskutim. Dhe normal që përpishemi të ngreme dhe të tjerat, me ashtë ta mundemi. E prisi që parodisi dhe bënd të namin, është gjithmonë në Marshala. E prishme, ti normalisht gjithmonë pret që të ecë, që personazh të ecë, po nëjëherë edhe jo. Nëjëherë edhe jo. Tani qunat që thoni ju, njëri është këngëtar, tjetri nga komedia, shkëlqen një shfaqje teatrale super serioze, janë përtej kosheres me shumë ngjyra në jetën e tyre, janë të lidhur edhe me muzikën, një këngë e cila luhet tani në studio është kjo. Dëgjojeni pak, çfarë është në fakt kjo këngë? Tani kjo është një këngë që mua më shoqëron çdo të premte, si tani një vit. E kam dëgjuar puntatën e parë që kemi xhiruar të kosheres të premten në sezon të parë, duke u bërgatë për në shpi kam qënë duke dëgjuar këtë këngë, dhe tani më shberë si superstition që më duke cikur zdo dalë mirë në xhirime në shumë se dëgjoj gjdo të premten në mëgjes. Vërtet e luan gjdo të premten në mëgjes? Gjdo të premten, tani më shmerzitur se dëgjoj do të më, po qatë bëje, kam superstition. Imaginot kishte Eugjini këtë këngën, të gjojni pak? Thonë që ku rritesh, pëlqen rokun. Ti u rrite u poqe dhe rokun se ndoqe. Dhe rokun e ndoqe. Ok. Po, kjo kënga është fix, më sa lidhe unë me mëngjesin, po është fix. Edhe ti ke kushtë me mëngjesin? Jo, nuk po e lidhe me mëngjesin, po jo, është realisht është një këngë që shumë dijep shumë frymëzim, për të bërë gjithka, mundet edhe për të pasuruar shpinë, ose për të larë enët, por që të jep shumë frymëzim për gjithka. Dhe unë, për para se të nisë një projekt, për para se të nisë gjërat të ndryshme në jetën time, këta e kam gjithmonë si për të punuar me vetëm, për të ashtu, për të frymëzuar. Që nga jetoni vetëm, me familjarët, me gratë respektive, visë? Unë familjarë. Okej. Unë jetoj me vlajnë. Okej, në regullë. Edhe unë me motër, për që familjarë. Jo, nuk bezisën nga këngë tuaj, janë mësuar me këngë që të gjoni dhe në shpirit. Jo, më rejme vetë rock, kështu që jemi fix. Ti edhe këndonë për ambjetin ndryshme të Tiranës, të kërkojnë do njerë personajet e kosheres të bësh në imbatut, ka e pasere kërkesa, apo ti unë ka futur dhe parodit, në më thënë atje, dhe ka rezultuar gjatë suksesme, dhe aty e shof impactin e publikut, në më tënë këta që i shofin nga YouTube ose nga rjetët sociale, aty e shof impactin e publikut vërtet. E kuptova. Ti nuk e këshu koncerte në për lagje, por se shpeti do kjetë, se ka marrë me qepë. Të gjojmë pak një tjetër melodi zemre që është kjo, me sigurin. Kjo kënga tani mua më kujton telefonin tim të parë në klasë të 7. Që e kishte zile? E kam patur të shumë, po, e kisha zile. Dhe unë të shi, në një moment këshu për të dalë nga situata, për të senë që se atere nuk ishte alarme, këshu ku di unë, mbaj mend ka qenë një telefon nga Samsung me shim. Dhe për të dalë nga situata, për të ikur, për të shkëputur nga diku, vendosa këtë këngën sigur po me binte telefoni, nuk e mbylla, vendosa në vesh. Dhe për të kësja, alo, erda, o, Mr. DJ. Ndërko, lueshe kënga. Më kanë zirë blof kjo kënga. Ti ke danë dot, ku është peshore jote mes muzikës dhe aktrimit, kë ke peshe më të madhe? Jo, jo, më bëhet, por që asë regjin, asë teatë, asë aktrimin, asë... Ose në fakt ti ke vendosur dhe shfaqe në regji. Po,
as muzikën, nuk i ndaj dot. Ama një gjë e ndan, pse më ke sjellë këtë këngën? Po, kjo kënga është tamam këngë shumë frymëzuese, sepse ka nisur që nga filmi i Bohemian Rhapsody, po. Dedikuar Queen. Po, që këtë këngën produksioni pasi e mori përsipër Fred Mercury për ta grupin Queen për ta menaxhuar, i thanë ç'është kjo këngë, jo me operë, jo me kështu gjëra, është 6 minuta e ca, nuk mund të hyj as në. Po, ka qenë këngë më të diskutuara se duhet për të mos e bërë. Dhe ai i tha, "Ok, miru pafshim dhe iku. Ti do mbahesh mend në histori," i tha ti të produksionit që ke humbur grupin Queen. Dhe kjo këngë eci dhe ti je super fan si tyre, dëgjon shpesh këngët e tyre lëviz. Queen e dëgjoj shpesh sepse domethënë duke marr parasysh nga filmi historinë e Fredit, nga ku ishte dhe ku shkoi, që i kishte gjithë kundër, edhe familjen e vet e kishte kundër dhe nuk donte t'ia dinte fare për asnjë gjë, po ndoqi pasionin dhe është shumë mesazh fantastik në fakt. Ndiqni gjithmonë pasionin, dëshira tuaj. Duket shumë klishe e thën nga rënë televizion, po në fakt e thën nga tre çuna që janë këtu për shkak të shpatullës së gjithë secilit të punës personale, besoj duhet ta merrni këtë të mirëqen. Nëse nuk e merrni të mirëqen, ja zë ktha se kemi një tjetër këngë. E dëgjojmë tani. Kërën e dashuri me këtë këngën? Po. Është këngë e momenteve të fundit. Po është edhe këngë që të ka lidhur me dashurinë e vërtetë, mos na bëj filozofike. Nuk është këngë, po jo, thjesht është këngë relax. Okej. E dëgjueshme, ti vetë pëlqen. Pra nuk kemi dasëm dhe visi këndon të dasma jote, jo? Jo, visi do këndoj të dasma ime, absolutisht. Për momente, për momente. E përfundojmë me këngën e fundit që është se nga Queen, te Dajo Gjani, domethënë nuk e di. Por ama janë të dyja shumë të veçanta. Po, shumë të veçanta. Nisi domethënë bashkëpunimi me këngëtarët e muzikës popullore dhe rezultoi shumë i suksesshëm. Dajo është numri më i suksesshëm i parodisë. Ti e bër Dajo vet apo akoma? Po, dy herë. Okej. Okay. Dy herë. Kështu që e ke edhe një referent tënd, po, po siç kam bër unë përpara me Dajo, tani po ma bëjnë ata mua, dhe ata atyre do ua bëjnë të tjerë. I lexoni komentet? Ka ndonjë koment që të ka mërzitur ju gjin, ke thënë, po çpatën valla. Çka me mua ose visi? Si keni këtë reagimin e komenteve, edhe pse kam parë për fat edhe bravo qoftë që më shumë janë pozitive, po a përgjithsisht komentet janë pozitive, ndoshta në rrethin artistëve, ndoshta në tërsi. Në rrethin e artistëve nuk e di, se unë me thënë të drejtën nuk është, se jam shumë i brendshëm, po jam pak i shkuputur, kam vetëm miqtë e mi dhe ashtu, po komentet negative që fatmirësisht, me aq sa kam parë unë janë të pakta, më kanë mërzitur në fillim, kur si isha mësuar akoma të dëgjoja mendimin e gjithë secilit, po tani e kam pranuar që është mendimi i gjithë secilit dhe unë vazhdoj bëj punën sa do të më shajnë prapë të dielën dalë, të jenë të gjysë. Edhe shkërqenë, më thëmë të drejtën, Biso, si është reagimi me komentet? Unë me komentet nuk është se, i sigurisht i lexoj, por nuk ndikojnë fare, sepse çdo kush, në qënë momentin që u krijuan, na erdhen këtu kompjuterat, apo internetin në përgjithësi, çdo kush ka të drejt të thotë diçka. Falë Zotit, ashtu si që tha dhe Eugeni, falë Zotit, komentet kanë qenë pozitive shumisa, që nuk është se në ndikon fare. Mirë, i përshëndesim komplet gjithë stafin nga profesor Basha, skenari, regjia e gjithë kasin e tjerë që vazhdojnë punojnë për Koshëren edhe këtë sezon. Ne do të shkëputemi, që në falimbeti që në program. Falimbeti shumë.